Pavarësisht se të gjitha vendet e bashkimit europian hapin kufit në datën 28 qershor, grekët shtyjnë për një datë tjetër hapjen e dyanshme të kufirit në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës. Një gjë e tillë bëhet me dije nga burime të siguruara pranë drejtorisë vendore të kufirit dhe emigracionit. Orët e fundit pranë kësaj drejtorie ka ardhur njoftimi zyrtar nga ana e homologëve helen. Të njëjtat burime bëjnë me dije se një mundësi e hapjes së dyanshme të kësaj pike kufitare mbetet data 3 korrik. Kjo do të thotë se deri në këtë datë kalimi drejt Greqisë lejohet vetëm për punonjësit sezonal, ndërkohë që nuk lejohet dalja nga Shqipëria në drejtim të Greqisë e mjeteve, përfshi edhe ato të transportit të udhëtarve. Nga ana tjetër, hyrja në vendin ton nga Greqia vazhdon të jetë me të njëjtin regjim si deri më tani. Gjatë 24 orëve të fundit nga Greqia në drejtim të vendit ton kanë hyrë 475 shtetas, ndërkohë që ka pasur fluks në pikën e kalimit kufitar të Qafthanës. Burime zyrtare bëjnë me dije se gjatë dy ditëve të fundit nga kjo pikë kanë hyrë dhe kanë dalë më shumë se 12.500 shtetas të huaj dhe shqiptar. Gjatë 48 orëve të fundit nga Maqedonia e Veriut drejt Shqipërisë kanë hyrë më shumë se 7000 shtetas, pjesa më e madhe të cilëve shtetas shqiptar të vendit fqinj. Në këtë pikë kufitare fluksi në orët e para të mëngjesit është shtuar më shumë për shkak të problemeve me internetin, problem që ka krijuar rrethë të gjata në të dy anët e kufirit. Gjatë 48 orëve të fundit kanë dalë nga Shqipëria në drejtim të Maqedonisë së Veriut diçka më shumë se 5000 shtetas, më së shumti vazhdojnë të përdorin vendin fqinj tranzit për të kaluar drejt Greqisë për të përballuar fluksin. Në rritje, Palajon në pjesën më të madhe të kohës punon me 6 sportele në hyrje dhe në dalje sportele që shkojnë deri në 8, kur fluksi lëvizjes është më i madh kryesisht në orët e para të mëngjesit.